E kishte menduar se nuk do të ishte kaq e vështirë, por ja që Shqipëria ka burokracitë veta. Adelina Berisha, volejbollistja shqiptare, me ftesë të Federatës Shqiptare të Volejbollit ka ardhur nga Amerika për të përfaqësuar ekipin kombëtar në Kampionatin Evropian U19, që zhvillohet në vendin tonë. Por pavarësisht cilësive të saj dhe stërvitjes intensive që ajo po bën bashkë me grupin e vajzave, ka një problem: pajisja me pasaportën shqiptare. Gjithçka është konform rregullave, por koha është e pamjaftueshme. Babai Adelinës, Isa Berisha, për Report Televizion, sjaron situatën. Vajza ime u ftua për të luajtur me ekipin kombëtar, që në momentin kur u telefonuam, ne e pranuam këtë pozicion pasi është nderë për ne, po ashtu jemi shumë të lumtur edhe në aspektin patriotik. Patëm disa probleme përsa i përket plotësimit të dokumentacionave dhe besoj se gjithë shka tashmë është në regull. Shpresojmë fort të ketë përparime në këtë pikë për të ecur përpara në marrjen e nështetësisë. Ne kemi më shumë se 4 javë që jemi në Shqipëri, por unë vetëm kam ardhur në Shqipëri disa herë që prej muajt maj për të plotësuar të gjithë dokumentacionin, në mënyrë që Adelinës t'i jepet mundësia për të luajtur. Adelina është kënaqur me ambientin, me stërvitjen që bëhet dhe për krahen që i kanë dhënë vajzat kuqezi. Ajo është përshtatur shpejt dhe tani shpreson vetëm të luajë për ekipin kombëtar në kampionatin evropian. Unë vendosë të vi këtu pasi origjina ime është shqiptare dhe nuk kisha mundur të vija më parë. Ishte një arsye mirë për të ardhur. Kam qenë shumë interesuar të luaja për këtë ekip, pasi asnjëherë nuk kam luajtur në nivel ndërkombëtar. Është një gjë fantastike që jam këtu që të luaj me këtë ekip dhe me këto vajza fantastike. Kam patur edhe oferta të tjera për të luajtur në Amerikë, por unë zgjolla të vi e të jem pjesë e ekipit të Shqipërisë, pasi siç e thash, origjina ime është shqiptare dhe kjo për mua është një eksperiencë fantastike. Jam shumë e lumtur që ata më ftuan të vi e të luaj për Shqipërinë dhe të stërvitem me ekipin. Do të jetë diçka fantastike plotësimi i dokumentacionit dhe marrja në shtetësisë, gjë e cila do të më jap mundësi të luaj në ndeshjet e ardhshme. Edhe trajneri i ekipit kombëtar Roland Tarja është i kënaqur me Adelinën dhe shpreson që ta ketë gati për ndeshjen e parë. Adelinën na ka sugjeruar Mikesha Jon Kristina Nikollit, cilën është pjesë e stafit kombëtares. Adelina është një vajzë re 14 vjeçare, vajzë mjaft e talentuar. Ne shohim Adelinën si një nga volejbollistët e tartme për kombëtaren tonë në volejboll. Kemi filluar procedurat për ta pajisur me pasaportë shqiptare. Kemi hasur disa vështirësi për pajisjen e pasaportë, për arsye të procedurave dhe shpresojmë që këto 3-4 ditë ne të marrim përgjigje pozitive. Kampionati Evropian i volejbollit të femrave under 19 do të zhvillohet për herë të parë në Shqipëri, nga data 1 deri më datën 9 shtator, teksa ndeshjet do të zhvillohen në Tiranë dhe Durrës.